Një rast interesant ka ndodhur në familjen Hysaj në Petrov të Shtimës. Një prede fisheku të armës e zjarit ka goditur murin shtëpisë së saj. Rastin e ka lajmëruar në polici djali 24 vjeçari familjes, i cili ka njoftuar se kjo prede ka dëmtuar fasadën e shtëpisë. Policia me njerë ka dalë në vendin e ngjarjes dhe ka vëretur predën e armës së zjarit, të cilën e ka konfiskuar. Ende nuk dihet se si kjo predhë ka përfunduar në shtëpi në Petrov, por policia është duke u marrë me rastin dhe e ka iniciuar atë si shkaktimi rrezikut të përgjithshëm.